Kisha qindra vjeçare shën premtes në Baldret e Lezhës, monument kulture kategorisë parë u dëmtua edhe më shumë si pasoj e erave të fuqishme që vazhdojnë të mbërthejnë ende Lezhën. Qatia kishës dhe një pjesë mureve ranë, ndërsa kisha katolike apelon që të ndërhyet sa më parë, pasi dëmet janë të mëdha. Në fakt ka ke një fatkesi natyrore, nuk mund të parandalojmë, sepse nuk mund të kontrollojnë askush, por në ushta njerëzit mund të parandalojnë disa gjona tjera. Ka ndodhur një erë fort, jemi gjithë ndjeni, se në vitet e fundit në Shqipëri nuk ka ndodhur një erë kaq e fort. Si mas informatave, 160 km në orë ka qenë shpejtësia e erës dhe është normal që ka dëmtu shumë në rrethin e Lezhës, por këtu në Baldre është me të vërtet ka ndodhur një shkatërim pak më i madh. Ka ardhur si pasojë të kishës në prenës, jo sepse është dëmtu vetë ky monument i kulturës, por diçka nga salloni që është përballë kishës. Është një sallë e madhe që është shumë funksionale, por sidomos është një sallë takimesh për momente të ndryshme. Diçka ka ndodhur aty, çatia është ngrit komplet dhe është përplas derisa ka rrit edhe në varreza dëmet e trendve që kanë ndodhur. Kishën shekullore e bën më të veçantë historikisht afresku i darkës së fundit, afresk i cili mund të dëmtohet tërësisht si pasojë dëmtimit të çatisë. Ndaj specialistët e monumenteve kërkojnë ndërhyrje emergjente. Faktikisht kjo objekt kulturë ka pas objekt trashëgimisë tonë kulturore, por ka pas nevojë për ndërhyrje edhe më përpara. Por si rezultati i erës së fuqishme që ka fry para 4 ditësh, është dëmtuar objekti pranë tij dhe si rezultati i kësaj erës së fuqishme, traret e objektit në fjalë kanë rënë mbi çatinë e kishës së Kshën Premtes. Fatkesisht, nëse e lëm ashtu, nuk ka ndërhyrje, është normale se pas rreshjeve të para arshivit do të depërtojnë brenda në objekt, sepse nuk mund ta presë diçka tjetër. Atyre, në rast se depërtojnë lagështira, do të dëmtojnë edhe afreskët. Mjaft të dëmtuara janë, nëse depërtojnë lagështira, atyre dëmtojnë edhe më shumë, edhe do të ishte një dëm i parikuperueshëm. Prandaj është shumë e nevojshme ndërhyrjet sa më shpejt. Dhe këtu i bëhet thirrje normalisht institucione kompetente, është DRKK Shkodër dhe Ministria e Kulturës, të cilët e kanë ndorë këtë çështje. Deri më tani, kisha mesjetare e lënë në harres dhe pas një restaurim nuk ka marrë vëmendjen e duhur për mbrojtje, gjë e cila ka ndodhur edhe në këtë rast, ku sipas autoriteteve kishtare, asnjë nga përgjegjësit e Drejtorisë Rajonale Kombëtare të Kulturës nuk ka ardhur për të verifikuar dëmet.